Dali infektiv, Erion edhe njërë përshëndes. Senata përshëndetje, në fakt, atër kur mendoj se do të kishim edhe sot një bilans të ullët të personave të prekur me COVID, ka ndodhur e kundërta, kemi 4 fishim të rasteve të reja, më shumë se 4 fishim, 18 raste, prej të cilave, 11 raste janë në Tiranë, 4 në Kruj, 2 në Berat, 1 në Durrës, dhe ajo që të bie në sy, të paktën nga tërësia e shpërndarjes rasteve të reja, është qyteti i Beratit. Mm-hmm. Kemi 2 raste në Berat dhe në 3 ditët e fundit, pra në 72 orët e fundit, kemi 5 raste nga Berati. Kështu 2 raste i kemi patur dje dhe 1 rast par dje. Pra kemi një vatër të re në Berat dhe gjitha ka nisur nga një punonjës i ujësjellësit në atë qytet, i cili më pas infektoi koleg dhe më pas akoma familjarët e tij. Dhe duket se kemi pra një shtim të rasteve, por që nuk po përkon me shtimin e rasteve të shtrimeve në spital. Ne sot kemi 2 raste më pak, pra 2 shtrime më pak në spital. 21 të shtruar kishte një ditë më parë, sot ka 19 të shtruar, për të cilve 3 janë të shtruar pozitiv në sanatorium dhe i bie 16 të tjerë në spitalin infektiv. Pra, 2 persona janë larguar nga spitali, janë të shëruar nga infektivi dhe janë larguar më herët, ndërkohë që mjekët më thanë se mund të ketë edhe dalje të tjera nga spitali të personave të shëruar. Por ajo që realisht ka vënë alarm sot spitalin, është situata në shërbimin e akseleratorit linear, ose ndryshe si që njetë radioterapis në onkologjik, është kjo ndërtese re e inauguruar prej pak vitesh, ku mbrëmjen e djeshme është diagnostikuar pozitive me COVID një paciente, e cila kryente radioterapi në mënyrë ambulatore, pra nuk ishte shtruar, por vinte sa herë kishte, pra në mënyrë të përditshme, sa herë kishte radhën për të kryer radioterapi. Nga informacionet që un kam, dhe kjo pohohet edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, ky institucion ka nisur hetimin epidemiologjik që për mbrëmjes së djeshme, po kqyren të gjitha kamerat e sigurisë në shërbimin e akseleratorit linear, i cili për momentin është i pezulluar, dhe do të shikohen të gjitha pikat e kontakti, pra gjitha kontaktet me të smurët dhe me të smurën, dhe më pas të gjithë personave të kontaktit do të merret mostra e tamponit dhe do të analizohet në shërbimin në Institutin e Shëndetit Publik për të parë se sa mund të jetë përhapur infeksioni tek personeli mjekësor dhe infermieror, por edhe tek pacientët tjerë që marrin çdo ditë shërbimin tek akseleratori linear. Pra deri atëherë ky shërbim do të qëndrojë i mbyllur. Mund të kujtojmë që një rast i ngjashëm ka ndodhur rreth një javë më parë tek shërbimi i neurokirurgjisë, por fatmirësisht atje përveç gruas së smur me COVID-19, 18 personat, staf mjekësor dhe pacient rezultuan negativ. Le të urojmë që të ndodhë e njëjta gjë edhe në shërbimin në fjalë, pra në shërbimin e akseleratorit linear në onkologjik. Le ta urojmë këtë gjë. Faleminderit Erion për gjitha këto informacione.